Binjakët janë kaq magjepsës dhe të qenit binjak ka kaq shumë përfitime, por gjithashtu vjen me disa sfida. Të jesh binjak do të thotë që mund të krahasohesh më shumë me binjakun tënd se sa një person tjetër me një vëlla apo motër tjetër. A duhet i vishni binjakët tuaj njësoj apo ndryshe? Të ndihmosh binjakët të zhvillojnë identitetin e tyre, do t'i ndihmoj ata të zhvillojnë gjithashtu aftësitë gjuhësore dhe sociale. Gjithashtu i ndihmon ata të jenë më pak konkurues. Veshja tregon shumë për personalitetin e një personi, ndaj ajo duhet të jetë sa më autentike. Veshja juaj është një mënyrë për të treguar njerëzve atë që ju pëlqen e për të shprehur personalitetin. Pse është e rëndësishme të vishen binjakët ndryshe? Veshja ndryshe i ndihmon fëmijët të shprehin individualitetin e tyre. Rrobat kanë rëndësi sepse ato janë një përfaqësim i dukshëm i identitetit. Shumë psikologë rekomandojnë t'i lini binjakët të zgjedhin vetë rrobat e tyre, pasi të kenë mundësi. Mund të jetë gjithashtu një mas sigurie. Mund të jetë e vështirë për miqtë dhe madje dhe antarët e familjes t'i dallojnë binjakët tuaj ndonjëherë kur ata janë të veshur njësoj. Ndarja e mënyrave për të identifikuar binjakun tuaj mund t'ju ndihmojë njerëzit t'i identifikojnë ata dhe të inkurajojnë individualitetin për binjakët.